Atëherë, si fillim, aparati është I përbërë nga një transformator I vogël, uh-huh. që kthen energjinë elektrike në nxehtësi, edhe e gjithë nxehtësia transmetohet te një teli lakuar. Pastaj teli përdoret njësoj si maja e lapsit për të krijuar format ose peizazhet apo portreta, çfarë do qoftë aty, po thjesht mënyra e përdorimit është shumë ndryshe nga lapsi. Uh-huh. Se gjithmonë teli lakuar ka të njëjtën nxehtësi edhe për të krijuar relieve të ndryshme ishte pak e vështirë si fillim, domethënë se a ishte kjo vështirësia më e madhe me të cilën u ndesha? Po.